shëndaj tje për këtë tjue, sot janë rikëthyve një video të rodhës edhe jena këtu në Istanbul. Jena këtu me Rasen edhe Ali, kena dollë me shëtit, po prome ka bleni qips edhe i ka dollë asi Pepsi, dhe me thamë një fit që është për me ngrej, veç? Sukaturume ta natër, merë ma një Pepsi. A të shkurë ata mola Pepsi. Asë kena matë e ti. Po e kja të letri? Se Masi që jena në Istanbul, kena me bo një ide shumë të mirë. Ideja është kështu, kam i dhonë unë 50 euro, Naseri 50 euro. Alia kam e nadhonë si një pytje, pushe gjenë atë pytje, i merë 90 euro. Tanë video kam e kalu me 90 euro. Edhe njoni kam u konë i posën, njoni kam u konë i varëfën. Dhe me thonë, nëse më del mu 90 euro, une 90 euro i shfridzoj për video. Ki du me mbjetu një dit me 10 euro. Ani a i qëjtë, 10 euro. Nga throw e pak posko, në rënsi net kuptum të qëtë atë euro këtu, uj i pan 10 euro. Ti ma i më spak, a 10 euro këtu uj i bon 1 euro. Pa, si tash? A 10 euro këtu uj i bon 1 euro. O dhe uj i bon 1 euro. A 10 euro? A 10 euro, para më në uj i bon 1 euro. Aaa, mi, shtit pak ma i qartë kire. Merro, sana bana bize bishe jolla bine. Loredana. Ej, a e pa ukshu në vakt, a pre anishmi, se unë jam edhe junë. A kara me qimë të pasat. Së kom hongër bo. Gro pro. A pre anishmi. Po. Kana loja. Okej. Kënorë tash edhe në taksim, me thonë njëna në mes taksimi, majt i kamerën, shti? Ali, a ti fatë të tyri kemi në dhanë Lush, sa njerës janë qëtu edhe pika jetojnë? Ose Gjoj ku shiko gjash gishta. Edhe ku shakon piktime arkatari klasës. Edhe nën kryetarë. Hajde. Në kalzoshe, qëka dhëtë me mojë? Dushtë veqet a e mën të të. A po dushtë veqet, ajshë, ajde në këtë në jemi? Ej, Gjolla. Gjolla. E Gjolla. Hajde, prej. Oshtë një vend. Në më thonë. Oshtë një vend? Po, oshtë një vend. Ka fjoll ati, në ato fjoll është shumë i qerde. Shumë shqip, pas shqip. Pas i cerde, a? I cerde, po. Cerde. Dhe më thonë, kush e gjenë ati pori? Kësë dhe kuptonë për thimin i cerde edhe e dje ku me lipën. Po. A i dje kuptonë i cerde, që dhe më thonë? Ja, s'ko kuptonë. Që dhe më thonë? I cerde u kone dhe film, i cerde u mrejna. Po. Para rikov, ja bojnë a përhen, edhe hasi pos. Kur të afroho, dikush, ti përshet ti njësë ashtë e shumë. Unë jam e alko, ti, ose a, ti. Jo, i nësë ka zë kush, ne dhëtë me t'i këtu vetë. A, po. Ljarë këtë, a, po. Dhëtë me o ty... Do me tonë... Sa metrë i në ljarë, pra përstështë? Sa metrë... 7 metrë. Ajde, të në, të në. Turn down for what? Paka! I'm the Bogatash, Lozko! Lozko, shumë barbare ki je! Wow! Sko lidhë, në Gjermani ku mjetu me 20 euro, në Turki 90 euro, e kili kej! Ama në Turki? Majeve. Kusur du t'me akti 40 lira. Hajde, maqa. Kusur du t'me t'kthije. I pari sen, i pari sen shkajnë atë e bojë. Pari sen, ajna ku t'kja. Ku ajna? Unë e përvejti, ani ku ajna? Unaj mis naj sen. Shaki me vleve dhe ta. Ujti me pije. Ku e di unë përvejti? Ujti, po sen.
Halo, u to miało më veloç. Unë po e di të lipi mat shtret në vend, te ai. Tamam. E bëra daja shumë lira për mua. Tamam. Nasveri ka zgjedhë me shku në McDonald's në Hongër. Fatkeqësisht një menu në McDonald's është 300 deri në 400 denar. Unë i kam vetë 600 denar, do me thamë 10 euro. Që që preferoj një gjevrek me marë si për fillim. Se dhe s'kom Hongër buk jam i untë si... Ej. Si uk. Lipe pas u samë, musa ma e lirë. Ola i gjenë që në avi. Vitane si mi të lavlirë mi. Unë ja pa të shumë për të rejtë të dalat alari, bëjmë dhe fërë të lavat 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 alari, bëjmë dhe fërë të Amin. Qatë që jam i unë, së jam për folë, një gjevrek shka mund me frini njerë, 2 metre nuk e di, jam ashtë nësh. Afrit, arusha me miza, Ashtu kem ajde me gëmë, këta jetë me gëmë. Se dini që është marrë me kërëna fërë në ngërë gjevrek. Isha la zote si amë mësën kur heq. Shumë dhe një keqë. Ja. Nëse, lumi ti për parët e tu ja vla qka. Se më vake qebap o no? No, qebap. Ska se të vrat që me qebap. Po, që të në dhe to, po. Kjo jeti shka më për mullet shko. Unë dë rëj, ju dë cofni. Në zdenk. E momenti kur në seri, ha me gënaz, a dhja. Ha me gënaz, me një në tuk, unë e ho. Kjevre, ka abi. Hajde vese, nuk ka të shku të poshtë. Dio, as papi, edhe papi e... Vese pina i sok. As ki pare. Me transitu në vetë. Ama a që oma veti, se dhe ujë është ashtë me bleo me pare. A da, ujë me pare. Më konë shku me qesh me kështë. Ujë qesh me ka me pindë, me ka me akaj. Alfa, da? Qesh duve, qesh nuk duve. Qështë të fa gjevrekin, pek? Pek. Su sami ka qitë ma shumë. Lëtë shko, shopping time. Shopping time, sa doje, sa tja doje zemra. A ka dikush që... Mirë, unë kam pare, vesh për një majtë të brendshme me mollë. Ti kam e kam pare për dy majtë të brendshme. Jebe, kam e këshin e farmegat, në me farmegat s'kim dhejtë. Unë kam e këshin i majicë të mbrenshme. Dhe shko? Një me s'kam majica. Unë kam pare për Zara, Mara, para, ama. Nëse për ti ka nërë, amë lomë. Dhe të zvje glori. Ama bol, ama tëm. Dhe kam një ide që shme bo pare. Dhe kam një ide që shme bo pare. Dhe kam një ide që shme bo pare. Avar ju. Hajde. E, Satan! Boni me ramen! Satan! Satan, boni me ramen! Se, dhe ma, kur di pitan? Oh, no, e paska shtere dhe akmin e paska... E paska... Papalon! E paska ngrej! Papalon për palon! Abi, ne apesna, abi! Nuk flisi be. Njeri barëm akullin e lebe. Akullin barëm e lebe. Ah,
shumë sa i kulturuar. Ata marrin apo e kimsu kulturën? A mos më bëj kulturologji. Po valo me ti çka mund të vara kolore. Ali baba ato kam parë lë shko. Po po na kena me hongë na me bi. Vjen na këta sta. A të gojë qërku? Po të shumë dhe. Arkadaşım parası var. Bunun da parası var. Sadece bir tek benim para. Tamam. Biz bir challenge yapıyoruz. O yüzden bunlara iki tane şey yap. Tamam. 1 milyon subscriber takip edeceğim. Sen ekle benden olsun. Toplayalım canın sağ olsun. Papare ala. Bunların pime yekici. Haydi. Let's go. Çık çık çık. Hopa. Hopa. Sırın aldı. Mahmut Ferati po jashtoj shumë. Kjo Ronaldinho i Turkisë. Opa! Op! Op! Hapa! Opa! Thank you, my friend. Opa! Merhaba. Ronaldinho. Op, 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 op! Okay, okay. Opa! Teşekkür ederim abi. Ya dostum abi. Giysenim kapırtın. Çek bakayım toplam sen. Bu adamı çek. Hayda! Opa! Ya, këtë loga, kjo Ronaldinho. Ronaldinho i Turkisë. Kapja ke i të pasë, babi. Opa! Yeterli mi? Oooo! Okey, maşallah! Yaskale! Yaskale! Yas, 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 yaskale! Evet. O benim ki. Benim de öyle. Abi hoppa. Bir bakayım abi. Ha. Ha, bir de buradan. Ey maşallah. Evet başkan sıra sende. Memleket nere? Üsküp. Onu ya fudara alıyoruz. Bunu zaybat keyfe mi? Abi da benden olsun. Sen adamsın. O ne ya abi ya? Aaaa. Merhaba abi. Kusura bakayım. Lijade bak, lijade. Hadi ya. Aaaa. Lijade. Tamam, tamam. Gel, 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 gel. Vallahi. Ay baba support, let's go. Ona apet pa pas, pa gjujnë ju. Ona apet jam të gjetë një zgjidhje. Sa qysh me mbjetu në këtë Istanbul. O lë shoket budal ka nga pa. O lëm të munu me munu. Une sa të munu? Ka me provu, ka me tentu. Selam. Ka me tentu deri në fund me shfridzu maksimum shka muj me bo pa pare. Din komplet Turkia se tifos i plak i Galatas jam kon pi 7 të shmajten. A marim sa akullore. Uligan jam, uligan. E ma akullore. Halal kohë be. Halal kohë. Ju rani, unë e devdes me unë devdes. Ju veshe rani. Qështu i një pasunik, s'menoni kur për fukara. Duket! Qa me bu? Katereja mi ka bja beja! Ka bo pare njeri për qështi, zdorot, batika, po e dishka. Qo po të e këtë në i qështu? Po karestika e thot një laf. Ko që ki pare ku shpirtin e ki kloshat. Ne vanti ma si to klošara, no? Slado, deši. Nime klošara. Ora, što te neki na pa. Ne, ne, klošara. Spa, pa sam ti,
Merë birë, merë se kjo jetë për ti i shkon. Thashti marë një parë qarapa, pa. Parë qarapa me parë, këshire. Sa kitë pare që i ka marë e qarapa të këpër. Sa thasht nështë atë dalë pizarës që dhe me ka dhonë fëmblej diqka. A ma kullo, qarapa 10 euro. Para me nëjë ti që këmë në formë majicë atë e sejnë. Hajde, pëshallë. Ajde vëse ti du t'me dhe o pare që të bërë shohë, s'kam pare valla. Ti, fukara, mbone mërë. Më kanë ti kështë edhonë. Po qa që ki zemrën e madhe ti. Edhe kejt ju me e bo like që t'video për nati naserit, me bo like ka ma shumë që pare të naserit. Ndështë asë kina pare, ma kina like. Edhe subscribe. Shumë e vërtet. Edhe share. Edhe komente. Edhe invite to your friends. Së të rëkome me përvurë. Ska të ndalë, vështë djarë. O shvoldo? Lele, bu, si gjëme jam të nejta. Plus jam të i majtë dhe keset këto. Plus a janë. Në të mojtë, në? Abla! Për mua, kina i majtës me dizga, be. Se për qa që kam pare? 7 miliard me liri... Vesh për një majtës me dizga. Me liri 5 miliard, që në një 3 miliard, pa pare, taj. Blej me pare, blej, sot pare, sot sa pare, ja, blej, sot blukë. Ose zingjiri. Një lirë. Dë. Ha? Dë lirë. Boj. Ja, ja, dë. Euro të një prishin për një euro dhe këtë. Ja, shumë. Ja, këtë së shes. Ja, një euro, atë një lirë dhe pina një ujë, atë e pizhi ujë. Po, tamë. Po, sas. Kina me hinë shtin kafe, edhe aty, për ashti që s'kam shumë pare. E shina të përës. Po, të zdi që kam e përësit, unë e kam drejt një ujë me, marë së është një lirë ujë. Hajde. E kam një pyke. Qësh është më konë i pasë? Për ditë jam kohë. Kënarë dhe te kula e Galatës, që shqithoj, nga të shqetit pa këto, po mu më shkojnë mene diqka, une, edhe pse jam një farë fukaraje në këtë video, du me jo, qka? Okay, go, and we love me at all. How much I love you, anybody do you talk, when you spawn. Da, që që s'duhet së gjukë, i kiti së gjukë e qërë. Nese, tësh, unë se kujtim për të mi adhon një një të juve, ata që e këshën një video. Ne, parë dhe dorate, ka në madhë në këmë qësi, të një Istanbul. Ka dhe ka me bo giveaway. Kitë që ka duhet për në fitu këtë giveaway është me hi në Instagram e mbo follow, linkin e këtë description.
Unë mendoj në shko për familjen. Shire, edhe pse jam i varfur, e kam zemrën e pasër, ja, bra. I varfur, një kujtim nga Istanbuli. Shapet mund bërë mundje si shit. Ta paguj që të dhe më tarë. Hey, unë t'jap giveaway një 200 denar, t'i një ka Gjaja Basha të dhe Gnevjës. 200 denar e keni në gjepi që është një qërte dhe hejtësi. A dini, linkin e keni në description. Sweetheart. Une. E vaj. Shka dalimi mes në seri edhe. Qene dalimi? Ajë ka një kese, në seri ka 11 kese. Ok, këna orë shtu një skydar të një kafe. Në rrugë ka. Knaq. Knaq, okej, të në qërë, këtë 3 menye i ka, po në këtë për gjosë ka. 4. 4 menye, në falje. Që ditë sunë thëmë që jam knaq që atë shumë, se sdi që sa mund të më knaq njeri të ka një varfën, në Istanbul. Të vetë nga Kingi, këtë. Kingi si King, jo që ka najdal një piti për tjera. Ha, ha, ha. Los ti los. Shire, do me thonë, edhe unë e ndoshta si jam qa që ke gjallë ka sa më prezenton këtu muhe, edhe unë du mjë dhonë, asete, që shqitënve në anën atinve, giveaway-ave, që ta e keni giveaway, dini që atit e midija dhe dukjani, gjallë të qesë që ke. Këto djelë moshat, kanë marë, buk me hongër. A do, ti në më shapen nga? Une... O, fukara. Më shapen nga? Coca-Cola. Nema, pega gjamu. Pega gjamu. Dhe Coca-Cola jem dhe moj shpirtin lësho. Knash në jo. Knash në. Dhe ma shpirtin me Coca-Cola. Bosh. Ajde, bërë. Bërë. Lezo, mëso që ti lezoj senet ma mirë. Ma i lezu shumë. Njeri knu shumë. Ajde, lezo. Pasoni që oj a shkullë e lullë kjo. E hangër bukën, shte për shpijes nga kam pru nga një qaj. Dhe këtoj i kuptoj përja për ndjen lezetin e qajt, po unë e fan lezeti a ku ka kohë për pi. Dhe atë që të qaj për apërën. Dhe atë që për të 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 A? A? Që njaj kuldo është ata për cilë, pja që e këmë për cilë nësë. Këtë kuldo? Qëka adi? Këtë, a? A të në. Ej! I ta dhe git. Këtë ka i këtara, peshkatar, aj kula të zonë. Ki i brajnë të atlisejsi këtë valla. Ska në e bojë. Zavën susi. Shumë. Zavën të të cilë. Unë nuk e di atë dukë me vetëm se i në uqë në para soj kulës që shtu kës kule si që këtuhet. Bra, nëse kanë dhe në shumë për në këtë. Une, si fukaroni grësht fara e kom marrë me hangër. Këto pasoni që të bërë. Tullunga. Kja, ha që nga bërë për fara. Tullunga. Bërë, velon shtu mjë për Për të juve. A je unë tosh? A ti besi hangër, bëndë si se jam të pritë me shku në hotel, ja? Ka me të shoh nëj beef tank, ram steak, a gjemë nëjna. Nëjse. Kështë përgjësi pamja shumë lëtë. Këtë du të janë të uknoqë, jam të evrejt, amë une... Edhashtu. Ama një meti kam u këzu shumë. Jam të u mojtë njëtën e, me fara të. Një meti kam u këzu shumë si të e. Vlavi, a ka mundësive që me ka du se shkaj një të pije? Se unë këtu jam tonë gala fara. Sa për informohet? Që jetë? Kolla. Një Coca-Cola, para kësë kyllës, kushton 15 lira. Që i bëjnë 159. Unë jam tonë fara. Jeta e pasunikot. Mana më të rapinë, se ta ere. Jeta e pasunikot. Mirë këtë me fara. Qërë është akë më bëhe? Qërë, gërë? Qërë, gërë?
parët e fundit për ujin e fundit shkun kurse këto agalar këtu torte, rëtbolla, nargile, ka marrë njeri i qetre Po, për ti tjetër, shtu. Ok, ta shkina edhe pri kafës, jena të shku ka hoteli, ja? Jena të shku ka hoteli? Po, ta shku, jena të shku. Me anije, po ti s'ki pak. Do lak qatë kështu të tome, no. Një 2-3 lira, por ma të shqip me i sen. Valla, i fëtor të të marrë, bërë. Në bashkë si të dhe. Se shetë, ha? Po, ma fëtor të kam edhe, no. Borë, që ama, ti këthej. So unal GoPro's bateria, shtina të shku domethënë që jo vapuri. Edhe a ti më dhanë 2-3 lira më? A? 2-3 lira. Edhe një? 2-3 lira. Ani është s'pa po. Veç pa. Na sera ti abe? Abe lë, ma një lirë së një bjo lëqë. Së një bjo lëqë. Ja, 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 valla, lëqë e info. Që shka me i po në lovë, s'ka u... Ta shoka. Ama, këshire, me botë kisha u puna. Nuhim kish pjallin, në shko ta dini. Mas të gjukin, ja, ja, s'jam pjallon, hajt, sa. Me luta të sigurimi, me shto ma me lehe. Lute me lute. Ose, diqka. Da e bëja një me, unë nuk du me dhanë. E di që muna me dhanë, ama, joj një e dhe i fonë. Bëse që dhe gledaqt. Kanë qef fair play, a po. Se ti shka në fora ashtu, a gullore, hallre ka pare. Qaj, ka pare. Që ka bada mune? Po kam shel kjo anija këto. Është nga të shku me pampurë me shku, ose me metro, ose me vosë, që ishtë do një thoni. Po apet, du të me bona i shemë që me himë rejna se, a do ati 4 lira, 3 lira, 3 lira e gjithë, zi sa është për me i po. Po? Për me hije. Halia sa të më nëmë, për të një që të nëmë. Dy sene janë, në më thonë në opcion. Ose me fol me sigurimin, ose atë qetërë këni me pope. Komonin e Lamblov. U pisot. E badëm fair play, beshën të gjithë unë edhe. Na inëm, a i loqka, le jetë se pak në kom. Ti lodhe pyqa. Pyqa, pyqa, të pak, po. Po më të jetë se në konflikt, të? Shau. Valla, që i kuon sigurimi shtu, a, së ne bëjsh ta. Sëm, për vetan, nuk um la. Edhe ta shëmë të njësë në komë. Nuk është shumë larkë, ama edhe shumë gatë nuk odë me shku deri në taksim, po du të me jetë në komë. E kam navigacionin në fakë, kam edhe internet, e shofë edhe udhën, atëmve ju dëshiroj udhëtim të mbarë, se do është ta me lujtë ferë lojen, edhe për që të arsye, jam të shku në komë. Okej, okay, kumë hejtë dheri tash edhe jam afru ofër taksimit, me thonë, Adhe pse nuk ka offer, po e di mi dhonë vetit shprej se jam të thonë offer, se për ato që e di Istanbulin, dhe me thonë, une jam gati se nemin ënë, dhe ta shkada ka da dhe të mund gjitë nalë, ta gje për me shku në taksi. Po para se me shku një, po du pomenoj mi thirë këto, edhe me po ku janë, a janë të mbrit në ikona, po kanë shku në hotel, se kam ide në heq, për atë arsye, kam i thirë. Na më rinëm. E për njani dhe haje. E para në në rejnë. Dikush uvës. Kumitat. Kumitat të tërpinë. Masha Allah. Ka mu shka kërlao me një rati. A me kajtë mirë, me mu nuk i dhënë, me një rejnë. Me së gjupin e ka problemin. Me së gjupin, a? Po, me vishë të në të ka problem. Valla s'kam parë, zi kësha blejtë, a di shlo qko. Lo qko, valla s'kam parë, se dhe të ti kësha blejtë, a di shlo. Valla, lo shko dhe të të limonat kësha pit, adish.
Ajde se momentalisht unë e ti kur gjo s'kina dalë. Ti pa pare, unë pa pare. A ma merë ansi Lojsh se ti njerëzit t'japin dashni. Unë i vetëmuar në rrugë të Istanbulit, po sile. S'ka lidhe. Lojsh ko beso se dhe të ti kisha blej, po s'kam pare. Valla dhe të ti kisha blej, ama s'kam pare. Istanbul be. Kam dy thirë në telefon këto bilbilat. Po nuk janë të ma qëjë telefonin. Unë jam të njësë për në hotel dhe të shkoman. Se u lodha bergeja. A dhe për të puni në hotel ish mu. Shimo, unë e kom rri edhe të hoteli, të shki hotel qëtërja të nejtë, Lionet me këmën, kom rri edhe të hoteli, au jam këpuet. Për nërësye se jo thashe me marët baterie u ka gjitë e GoPros që të inqizu me telefon kote kote. Hej, më nga telefon. Oooo, lotë shko. Dost, në që shkart? Shku mor? Po më një Ferrari. Ferrari 2 shpi 3 a e. Qire kom? Qire kom? Qire kom? Ka ndoll gishta për joshta. Oh my god! Aha, be këto McDonald's kanë marrë ma. Oh, bo, afrini bëna heri, o ati. Po në thyrë, shonë s'ma qelë që nuk jetë shka. Këto është dhe përfundimi i videos. Pasaniki in the house. Yeah. Shpres se që ka pëlqy. Olga knosht sot. Mos harroni me like, subscribe se jam knosht sot. Për hatër që jam knosht sot, më ne jo shunin e komente, janë ko maj forti. Në që komona ju kam shqip me video në radhës, kje se keni edhe... Vesh një sekret për fund, kina mblej shtet me kanal së fund edhe për arët nëse se gjuna dhe balla. Kosh për mrejnë. A për gjerë mjëtë në. Parë, surprizë, në në shko shqip me video të radhës. Hajde, kje se keni pëshele. Yeah, yeah.